Muajve të fundit në Kosovë është shtu interesimi për me u pajisë me pasaport kosovare. Kretë kjo vjen pasi që nëse për kur gjohit të ka qenë i mirë kjo vit për kosovarët, të pak të nga qenë i mirë sepse janë liberalizo vizat, pra që tëtar do të mund të le vizin lëshëm prej 1 janar 2024 në zonën Schengen, por prej diso statistikave që I kam nxjerrë si pas Ministrisë Punëve të Brendshme gjithnjë, në periudhën 1 qershor, deri më 6 nëntor, janë 51.365 qytetarë të cilët kanë apliku për herë të parë për pasaportë kosovare. Në mesin e tyne pra dominojnë grupë moshat prej 0 dhe 2 vjeç dhe prej 18 dhe 22 vjeç. Me krahasu me vitin e kaluar, pra me vitin 2022, janë që kanë qenë 48.790 qytetarë, bëhet fjallë për 2.574 aplikime më shumë. Pra, krejtë kjo vjen pas liberalizimit të vizave për kosovarët dhe janë pra 2.574 aplikime më shumë këtë vitë. Disa agjenci turistike në Prishtinë dhe më gjerë e pohojnë se ka një rritje të interesimit të qytetarëve për me dalë jashtë vendit edhe për janë të interesun pra për oferta të ndryshme që ato agjenci turistike I ofrojnë për qytetarët kosovarë që dojnë me lëtun vendet e bashkimit Europian. Por ata thonë se nuk bëhet fjallë për një flukës mase. Por a kanë pare mjaftushëm kosovarët për me udhëtu në vendet e bashkimit Europian për janarë 2024 të edhi që pandemia e ka godit mjaftushëm ekonomin kosovare edhe a na dolin pare mjaftushëm edhe për me bani si me thonë, një rotullim rreth vendeve të bashkimit Europian. Këto mas mjetë është përgjigjë një si integrimeve Europiane zëti Shenol Moharemi, e cili ka vlerësu se entuziasmi I madh I kosovarëve për me ulltu në vendet e bashkimit Europian ekziston, por mundësit ekonomike si pas ti janë tepër të vogla, pasi që është pandemia COVID-19 ajo që I ka godit kosovarët më të madhe. Madje, viteve të fundit, pra mira kosovarë, thuhet në një hulumtim që kanë marrë viza pune për në vendet e bashkimit Europian, sidomos me theks Gjermaninë. Por, vitin e kaluar, gjithashtu vlen të theksohet se numri I vizave të lëshume nga ambasada e Gjermanisë në Prishtinë është rrit për 110% më shumë në krahasim me vitin 2021. Pra kemi një rritje enorme të aplikimit për vizë në ambasadën Gjermane nga kosovarët, por vlen të theksohet për ata që nuk e dinë sepse ka një me dyshim mjaftë madhe, si me thonë, në kokat e kosovarës si dhe mas të rinjve që liberalizimi I vizave vlenë për punë. Jo, fatkecësht, liberalizimi I vizave vlenë vetëm për udhëtime turistike, pra ai nuk vlenë as për punë e as për studime jashtë vendit.